Dua humbjen jo shkatrimin e Rusisë, ky ka qenë reagimi i presidentit francez Emmanuel Macron, vetëm pak ditë në ndaj nga një vjetori sulmeve të Rusisë ndaj Ukrainës. Rusia ka intensifikuar ndërkohë sulmet duke përdorur raketa nga deti i zi. Rusia duket se ndodhet pranë rrëtimit të qytetit të Bahmut, ku prej muajsh janë zhvilluar betejat të ashpra. Qyteti që ka qenë epiqendër e luftimeve më të ashpra në Ukrainë shikohet edhe si simboli i rezistencës. Për Rusinë, marrja e qytetit do të ishte një hap i madh drejt qyteteve të mëdha që janë afër. Rusia dhe Ukraina kanë luftuar në këtë rajon që nga viti 2014, por prej fillimit të agresionit rus vitin e kaluar, kanë humbur jetën më shumë se 7100 civil, ndërsa shkatruar në shkallë të gjerë infrastruktura në të gjithë vendin. Presidenti francez Emmanuel Macron u shpreh se dëshiron humbjen e Rusisë ndaj Ukrainës, por jo kolapsin e saj. Në të njëjtën kohë ai paralajmëroi ata që duan të shtypin Rusinë se ky nuk do të jetë kurrë qëndrimi i vendit të tij. Unë dua humbjen e Rusisë në Ukrainë dhe dua që Ukraina të jetë në gjendje të mbrohet, por jam i bindur se në fund kjo nuk do të bëhet me mjete ushtarake, tha Macron në një intervistë për mediat franceze. Unë nuk besoj, siç bëjnë disa, që ne duhet të shkatrojmë plotësisht Rusinë, të sulmojnë atë në tokën e saj. Këta vëzhgues duan mbi të gjitha të shtypin Rusinë. Ky nuk ishte dhe nuk kur qëndrimi i Francës, shtoi ai. Ajo që nevojitet sot është që Ukraina të nisë një ofensivë ushtarake që do të ndajë frontin rus për të realizuar një rikthim në negociata, tha ai për mediat franceze. Ndërsa të martën, presidenti Joe Biden do të vizitoj Poloninë, ai do të mbajë një fjalim ku do të përsërisë angazhimin e Shteteve të Bashkuara për të mbështetur Ukrainën për sa kohë që do të nevojitet. Fjalimi i presidentit mbahet vetëm pak ditë para përvjetorit të parë të sulmeve ruse mbi Ukrainë.